どこだよ、ウーバー。 OK。 Oui, donc, quand on fait juste de façon. Il y a un jour où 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 il y a un jour. Ma dove devi andare? Ok. Oui, donc quand on fait juste de façon. Il y a un jour où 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 il y a un jour. Këtë tërmatole ku do ndim, ha shaj, shataj, qështë e i mo. Baj, të nejtë. Kusë po ka kikoren, malë pëshan. Se gjeta një drëmë ojet me. Spad, bre. Në shumë të ishto, të ne ka i të travesa, pa ka me i të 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 të